Mega operacioni policis për ekzekutimin e 50 urdhër arresteve të spaka çuar deri tani në pranga 20 persona brenda dhe jashtë vendit, duke goditur 7 grupe më të fuqishme kriminale në vend dhe duke sekuestruar 4.5 milion euro pasuri. Ervis Martina kishte një aleancë të fortë me grupin kriminal të drejtuar nga Arben Doka dhe mendimin e Shullazit dhe Abdylave në Durrës ishin në luftë të hapur me grupin e Durim Bamit në Fushkruj, i cili ishte në aleancë të ngushtë me Dukët në Tiranë. Kryeministri i Tirana dhe këngëtari Frederik Ndoci në podcastin e radhës kujtuan kur të dy ishin student të kartit dhe u bashkuan në lëvizjen studentore të viteve 90. Rama kujton kur nëziti firmosin e peticionin dhe Ramiz Alis që të dënoje figura Enver Hoxhës dhe të tiroshin të burgosurit politik, por Sali Berisha nuk donte. Një agent i infiltruar zbuloi bazën ku specialisti IT-së të Korçës falsifikonte dokumentat e identifikimit në një kancelari në emër të tij, të cilin e kishte shndruar në laborator prodhimi. Sipas dosjes të cilën Raport TV ka zbardhur, agenti pagoi 2400 euro për një pasaport, patent dhe karta ID italiane. Ndërsa familja i dha lamtëmirën e fundit në Vlorë, mediat greke kanë publikuar çastet e fundit në jetë të 40 vjeçares Enkeleda Danaj, e cila u vra nga bashkëshorti i saj Eduard Danaj në Greqi. Kamerat e sigurisë kanë fiksuar momentin kur Danaj bëri prit dhe gruaja shtanget sapo e shikon. Titulli i parë në histori është ëndra e Egnatjes dhe këtë ka përsëritur edhe Albano Aleksi para gjysmëfinales së sotme kundër Vllaznisë. Në kampin Shkodrane din se bën punë vetëm fitoria, ndaj kapiteni Bekimbalaj dhe fëmijët e qytetit bëjnë thirrje për sa më shumë mbështetje të tifozëve kuqe blu në Air Albania Stadium. We Wonder, një koncert në nder të gjeniu të muzikës të Stevie Wonder, u organizua mbrëmjen e së premtes në Tiranë nga trompisti dhe një prej muzikantëve të jazz më të njohur në Itali, Fabrizio Bosso.